Sipas Washington Post, në të njëjtën natë kur Shtetet e Bashkuara të Amerikës vran generalin iranian Sulejmani, dështoi një mision i dytë amerikan kundër Abdul Reza Shahlai, financier dhe komandant i kryesor i forcave iraniane Quds, aktiv në Yemen. Washington Post, duke cituar zyrtarët amerikan, specifikon se misioni sekret nuk përfundoi me vrasjen e tij. Sipas gazetës amerikane, vrasja nga administrata Trump e generalit ishte pjesë e një operacioni të madh. Një burim zyrtar i lartë amerikan saktësoi se dy sulmet ishin të autorizuara në të njëjtën kohë dhe se Shtetet e Bashkuara nuk e raportuan misionin në Yemen, pasi ai nuk ishte përfunduar sipas planit. Muajin e kaluar, Departamenti Amerikan i Shtetit vendosi në dispozicion të kujdo që ofronte informacione të dobishme në lidhje me Shahlai një shumë prej 15 milion dollarësh. E ndërsa është përshkallëzuar konflikti ushtarak mes Washingtonit dhe Teheranit, Shtetet e Bashkuara janë vënë në gatishmëri të lartë për rrezikun e sulmeve të mundshme kibernetike nga ana e Iranit. Banka iraniane SEPA ishte dje nën sulm kibernetik, i kryer për ta infektuar dhe kontrolluar nga distanca faqen e saj të internetit. Sulmi ndaj bankës nuk është shenja e vetme e përplasjeve të pritshme, të cilat kanë shqetësuar Departamentin Amerikan të Sigurisë Kombëtare. Përmes Agjencisë për Mbrojtjen e Rrjeteve dhe Infrastrukturave, departamenti ka urdhëruar të sigurohen të dhënat, rrjetet dhe sistemet kompjuterike për shkak të rrezikut të sulmeve të mundshme në infrastrukturat fizike dhe digjitale, si për sektorin publik, ashtu dhe atë privat. Në fakt, brenda disa orësh nga vrasja e General Sulejmanit nga ana e Shteteve të Bashkuara, sulmet kibernetike me intensitet të ulët kishin ndodhur në qindra faqe amerikane në internet. Departamenti Amerikan i Sigurisë i trembet një sulmi me virusin Stuxnet, i cili u përdor nga vetë amerikanët në vitin 2010 për të bllokuar centrifugat për pasurimin e uraniumit nga ana e Iranit, madje edhe disa muaj më parë kur Shtetet e Bashkuara sulmuan sistemet e menaxhimit të dronëve iranian. Departamenti Amerikan tha se hakerat e shtetit iranian para pak muajsh kishin goditur rënd 30.000 stacionet e benzinës saudite Aramco, duke i nxjerrë jashtë shërbimit me anë të virusit Shamon, i cili fshiu të dhënat nga kazinoja Sands në Las Vegas dhe sulmoi me sukses Nasdaq, sektorin bankar amerikan, si dhe 100 universitete. Në një rast, ky virus kishte arritur të depërtonte në sistemin e menaxhimit të digës së New Yorkut, fajtori iranian i të cilit u gjykua. Dhe në fakt, frika kryesore nuk është për atë se çka ka ndodhur deri tani, po për atë që mund të ndodhë në sektorët e mbrojtjes, financave, energjisë dhe transportit, sepse grupet kibernetike iraniane mund të përdorin rrjetet e tyre të spionazhit për të kryer sulme të reja kundër amerikanëve dhe aleatëve në Gjirin Persik. Fundjavën e kaluar, një grup hakerash iranian shkatroi faqen e internetit të bibliotekës së qeverisë federale, kurse para 3 ditësh ata ndërhynë në faqen e internetit të Departamentit të Bujqësisë në Texas. Sulmet kibernetike nga ana e Iranit tashmë janë jashtëzakonisht aktive dhe këmbgulse. Pyetja është nëse amerikanët janë të përgatitur për t'i bërballë.